Zoti Olsi Jazexhi, lektori i historisë osmane në Universitetin Ndërkombëtar Islamik të Malajzisë, është me mua në një lidhje direkte për të diskutuar pikërisht rreth hapjes së xhamisë së re të namazgjas dhe inaugurimit që do t'i bëjë kësaj xhamie presidenti turk, gjithashtu edhe kryeministri i vendit zoti Edi Rama. Përshëndetje zoti Jazexhi, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje, faleminderit. Sa po kam bërritur në Rinas avioni me të cilin po udhëton presidenti Erdogan, si e shini ju këtë dit? Do doja një koment, një inaugurim që vjen pas 9 vitesh, ka fix 9 vite që ka nisur ndërtimi i xhamisë namazgjas, me një kapacitet prej 5.000 besimtarësh. Kjo është një ditë historike për marrëdhëniet shqiptaro-turke, por në veçanti edhe për historikun e komunitetit musliman në Shqipëri. Muslimanët në Shqipëri kanë që në vitet 90 që duan të ndërtojnë një xhami të madhe, po për shkak të ndërhyrjeve të huaja më shumë të disa ambasadave perëndimore, muslimanët nuk janë lejuar që të ndërtojnë xhami të madhe. Këtu duhet kujtojmë që në vitet 2000, në kohën e kryeministrit Nano, pati shumë përpjekje nga muslimanët e Shqipërisë që të ndërtonin një xhami në sheshin e namazjas, ose aty ku ka qenë gropa e Hajdin Sejdijes, brapa Pallatit të Kulturës, por ndërhyrja e ambasadave të huaja dhe e shumë personave islamofob në Shqipëri nuk e lejoi muslimanët shqiptarë që të kishin një xhami katedrale, sikur kanë edhe katolikët dhe ortodoksët. Do të duhet ndërhyrja e qeverisë turke, investimi i qeverisë turke, që të realizonte dhe të mundësonte më në fund që edhe shqiptarët musliman të kenë një xhami të madhe. Dhe për këtë, muslimanët e Shqipërisë janë shumë mirë njohës Turqisë, që më në fund, falë ndërhyrjes së saj diplomatike, presioneve politike të tjerë, arriti që ta bindi qeverinë e kryeministrit Rama që t'i lejoj muslimanët shqiptarë që edhe ata të kenë një xhami të madhe në kryeqytetin e vendit të tyre. Por si çdo e gjë e re në këtë vend, edhe inaugurimi i xhamisë së namazgjas ka shkaktuar një seri reagimesh. Ka patur kundërshtit të forta. Ju si keni lexuar gjithë këto reagime? Duke nisur që nga mënyra se si do të drejtohet, kush do të jetë në krye të bordit, se si do të funksionoj. Këto reagime janë normale, duke patur parasysh që në Shqipëri ka shumë interesa të ndryshme që përplasen. Shqipëria ka qenë historikisht vend i përplasjes së islamit me krishterimin, dhe në ditët tona kur Shqipëria dominohet nga perëndimi, kuptohet që shumë ambasada perëndimore nuk kanë qef që në Shqipëri të ketë një influencë turke. Dhe sikur ne e dim që nga viti 2016, kur në Turqi u krye grushti ushtarak i shtetit për të rrëzuar qeverinë demokratike të presidentit Erdogan. Dhe pikërisht këtu ka filluar dhe ngërçi, le të themi. Këtu ka filluar ngërçi se çfarë bëri Turqia është që Turqia i shpalli një luftë globale sektit të gülenistëve, por duke ditur në anën tjetër që gülenistët janë në Shqipëri përpara Erdoganit. Janë që në vitet 90 kur ata hapën kolegjin Mehmet Akif Ersoj dhe shumë kolegje të tjerë, dhe në kohën e tranzicionit në Shqipëri, në një kohë kur në Shqipëri u shkatruan sistemet arsimore, gülenistët u treguan shumë të aftë që të ndërtonin gjenerata dhe të edukonin gjenerata të reja shqiptarësh. Pas vitit 2003, kur amerikanët nisën luftën globale kundër islamit, për ndryshe terrorizmit, në Shqipëri, në atë kohë kam qenë këshilltar i kryemyftiut, që ka vdekur tashmë, Selim Muçës, ishte ndërhyrja e ambasadës amerikane nëpërmjet policisë antiterrorit, të cilët larguan me dhunë nga komuniteti musliman shqiptarët që ishin shkolluar në botën arabe, dhe ata do të zëvendësoheshin nga emisarët gülenistë. Dhe çfarë ndodhi është që nga viti 2003 deri në 2010-ën, gülenistët do të arrinin që të merrnin të gjithë infrastrukturën e islamit në Shqipëri,
Dhe përveç kësaj, në kohën e kryeministrit Berisha, ata përveç se do të merrnin në kontroll medreset e vendit dhe xhamit, do të hapnin edhe një universitet, të cilin sikur është përmendur në atë kohë në parlament nga kryeministri Berisha, nga Fatmir Mediu, ishte ministri i mbrojtjes etj. Të gjitha këto u bën me urdhër dhe me koordinimin amerikanëve. Sa do të ndikoj lufta e këtyre rrymave tani pas hapjes së xhamisë së Namazjas? Tani në këto momente në Shqipëri Islami është në një farë, mund ta themi, gjendje lufte civile, nga që shumica e besimtarve i urrejnë gülenistët dhe janë simpatizant të qeverisë turke, të fuqisë ushtarake ekonomike që ka Turqia, por në anën tjetër janë gülenistët të cilët mbahen aty nga strukturat e sigurisë, nga antiterrori, nga ambasada amerikane e të tjerë. Dhe amerikanët të cilët i kanë sjellë gülenistët nuk do të lejojnë në asnjë moment që gülenistët të hiqen nga drejtimi i islamit në Shqipëri. Ka një përplasje shumë të madhe, sikur edhe ju mund ta vëreni her pasere në për xhami me protesta të ndryshme që bëhen etj. Dhe ka shumë grupe interesi që do të donin që ashtu sikur Italia kontrollon katolicizmin në Shqipëri, apo sikur Greqia kontrollon ortodoksin, edhe Turqia të kishte rolin e patronit të saj historik që ka patur. Por një gjë e tillë nuk lejohet dhe nuk do të tolerohet, besoj unë, nga Amerika. Është pikërisht kjo përplasje që ka ndikuar edhe në zgjatjen në kohë të përfundimit të xhamisë së Namazjas dhe shtyrjen e afatit të inaugurimit? Po. Po, xhamia, sikur edhe ju e dini, ka mbi 3 vite që ka mbaruar. Dhe qeveria turke ka bërë shumë tratativa, presione ndaj qeverisë kryeministrit Rama që në një mënyrë apo në një tjetër të hiqte gülenistët nga drejtimi i komunitetit musliman. Praktikisht turqit e kanë kërkuar këtë gjë që në vitin 2016. Por sikur thuhet me thashë theme, kryeministri Rama i ka thënë Erdoganit që më kërko çfarë të duash, vetëm komunitetin musliman mos ma kërko, se nuk e kam unë, e kanë amerikanët. Dhe, por në anën tjetër, kryeministri ynë ka arritur një herë një kohë që të ndërtoj marrëdhënie shumë të mira me Turqinë dhe me presidentin Erdogan, ku ai i ka dhënë Shqipërisë me miliona e miliona dollar investime, restaurime, spitale, ndërtime spitale. Shumë pas të tërmetit të 2019-ës, gjatë periudës pandemisë, gjithashtu edhe spitali i Fierit, ne i kemi përmendur gjatë ditës së sotme, po. Turqia ka bërë investime që nga ushtria, policia, infrastruktura, arsimi, dhe çfarë ata i kërkonin kryeministrit Rama, i thonin minimumi këtë xhami që u ndërtua me paratë e popullit edhe shtetit turk, mos t'ia japim në administrimin gylenive. Do të parashikoni të ketë një reagim nga Perëndimi pas inaugurimit të sotëm dhe vizitës së Erdogan në Shqipëri? Do ketë shumë shkrime dhe analiza që do të përdore në Perëndim, por unë mendoj se në këtë moment e kemi të bëjmë një farë pazari shumë të vështirë, i cili është arritur ndoshta pas 5 vite negociatash, ku do më thënë si kur po marim vesh edhe neve, sot në hapjen e xhamis, nuk do t'jenë krerët gylenis të komunitetit musliman. Po, ka patur dhe një reagim për këtë fakt. Po, por do tjetë myftiu i Tiranës, i cili nuk është gylenis Bilal Teqja, dhe për flitet që Hoxh i kësaj xhamie, Dianeti Turk ka emëruar një shtetas turk. Në qovë se Erdogani apo Turqia arrin që të vendosi një Hoxhën e vetë si imam i kësaj xhamie, atëhere kjo do tjetë një loj pazari ku zyrtarisht do më thënë xhamia e madhe e Namazjas i takon gülenizve, komunitetit musliman, por indirekt do të administrohet nga Turqia. Ngjelet për të parë se si do të vijojnë këtë zhvillim. Duke ju
duke ju referuar CNN-it turk, i cili bën me dije se në fakt do tjetë një imam shqiptar në krye të xhamisë Namazgjas, por ka edhe një skenar tjetër, përsa i përket ezanit, do tjetë Enes Bastur, i pari i Turqisë në recitimin e ezanit në vitin 2024. Po, Enes Basturi, faktikisht, njoftoi në Facebookun e tij që Dianeti i Turqisë e kishte emëruar si imam, por me sa po kuptoj unë tani, Rama është një situatë shumë delikate me Amerikanët, dhe besoj që zyrtarisht ndoshta imam mund që ndroj miftiu i Tiranës Bilal Peshja, dhe Enes Basturi do të jetë zvëndës imami. Pra, kemi të bëjmë me një situatë shumë delikate. Pra, është gjetur një zgjidhje, le të themi, për të mos krijuar konflikte. Një zgjidhje për e para t'i bërë qefin Turqisë dhe Erdoganit, që ti tregohet nga Rama që nuk po i lë gjylenistët ta marrin xhamin, në anën tjetër për të qetësuar amerikanët që ti tregohet atyre që gjylenistët janë prapë në krye të Islamit në Shqipëri dhe Turqia nuk do të lejohet që të ketë influencë. Dhe, do më thënë, unë parashikoj që në muajt që vijojnë, ne do të kemi vazhdimin e kësaj përplasje ndërmjet Turqisë në njërën anë dhe Amerikanëve në anën tjetër, ku Amerikanët do të vazhdojnë që të mbrojnë udhëheqjen gjylenistëve të komunitetit musliman, dërsa Turqia do të qëndroj në anën e besimtarve të xhamatit. Ju folët pak më parë, zoti Jazegjin, ndjes që u futa në mënyrë arbitrare, ju folët pak më parë për një luftë civile mes besimtarve, duke thënë se besimtarët e vërtet musliman i urrejnë gjylenistët. Ku konsiston kjo luftë? Lufta është në shumë aspekte, është teologjike. Dhe si mund të përshkallëzohet? Nëse do të ndodhë një skenar, urojmë që mos të ndodhë, po nëse një skenar i tillë është i mundshëm. Jo, nuk është luftë e dhunshme, është një luftë e ftohtë ku besimtarët i shohin këta që drejtojnë komunitetin musliman si njerëz të devijuar, që nuk përfaqësojnë Islamin e vërtet, si tradhtar, njerëz që janë me Amerikën dhe Izraelin në gjenocidin e muslimanëve në Gaza dhe në lindjen e mesme, si tradhtar të Turqisë dhe agent të Amerikës dhe Izraelit. Dhe besimtarët në anën tjetër, ata shohin Turqinë edhe Erdoganin si udhëheqës të botës së Islamit sunit. Është pak a shumë për njerëzit që kanë studiuar fjala bie historinë e katolicizmit, historia e papës dhe e antipapës, gjatë për balljeve që ka patur kisha katolike me Francën republikane. Franca gjithmonë në Avignon ndërtonte një Vatikan falso, vendoste një antipap që ti thoshte katolikëve që ky është papa i vërtet. Dhe amerikanët këtë po bëjnë, domethënë amerikanët nuk duan që në Shqipëri Islamin ta ken apo ta influencojnë apo muslimanët shqiptar të jenë në lidhje me muslimanët e botës arabe, me Turqisë dhe Iranë. Me që përmendët pak lidhjen e mesme, tashmë dihet publikisht mbështetja e Shqipërisë ndaj Izraelit. Nga ana tjetër, ne kemi parë edhe reagimet, kemi dëgjuar reagimet tepër të ashpra, një retorikë vërtet e sert ajo e Erdogan në lidhje me luftën në lindjen e mesme, është deklaruar në kratë Iranit. Dhe dy udhëheqësit në këtë pikë ndahen. Do doja një koment tuajin. Sa ndikon, le të themi, sa ndikon, duke qenë se Shqipëria është pozicionuar haptas edhe shumë qartë në krahët e Izraelit, ndërkohë që Erdogan është pozicionuar në krahët e Iranit, duke theksuar her pas here që Izraeli ka tejkaluar të gjitha të drejtat e tij, kemi të bëjmë me një tejkalim të drejtash sepse ka rrafshuar Gazën, kemi 40.000 viktima pas sulmit të Hamasit më 7 të vitit të shkuar. Ndikimi është shumë i madh dhe ka shumë tension. Biles në qofë se keni parë edhe në për studio televizive, në debatet që janë bërë gjatë kësa jave, ka patur shumë nga këta udhëheqës të besimtarve, që kur dalin në për studio televizive,
i kanë akuzuar gülenistët për traftar dhe njerës që janë në aliansë me vrasësit e muslimanëve. Dhe kjo përplasja politike tani, ku Turqia është në krahun e Palestinës edhe të në i farë mënyre, jo në 100%, të Iranit dhe boshtit të rezistencës, dhe në anën tjetër, ku kryeministri Rama si islamofob që është në krah të Izraelit edhe gjenocidit, kjo shihet edhe në përxhamira. Frerët gylenistë të komunitetit musliman kanë frikë të shkojnë në përxhamira. Ata sa thjesht kanë çelësat, marrin rrogat, por lutjet në përxhamira i bëjnë besimtarët e tjerë. Nga që në sytë e besimtarëve, këta që drejtojnë komunitetin musliman sot, shihen pak a shumë si ndjekës të antikrishtit, si njerës që e kanë trahtuar mësimet e Kuranit dhe të profetit Muhammed, por janë bërë me ata që kryen vrasje dhe gjenocid. Dhe duke qënë se ekziston ky lloj tensioni, mendoni që do të ketë biseda të kësaj natyre, do të përmendet edhe lufta në lindjen e mesme, ne shohim një përshkallëzim të luftës në lindjen e mesme, duke si gjithë bota është përfshirë tashmë në atë konflikt. Pra, nuk është vetëm një çështje që i përket atij rajoni. Po, dhe ky është përshkallëzimi i cili sot është në për oborret e xhamive, ku besimtarët në xhami, por edhe në forumet sociale, edhe në rrugë, protestojnë kundër Izraelit, protestojnë për dhënien fund të gjenocidit kundër muslimanëve të lindjes së mesme, por në anën tjetër prandaj kemi edhe amerikanët, të cilët nuk duan që në krye të komunitetit musliman të vinë musliman që janë kundër vrasjes dhe terrorizmit. Për këtë arsye, ata i mbajnë gülenistët aty, nga që gülenistët shërbejnë pak a shumë si agentët e tyre për të mbajtur nën kontroll protestën e besimtarëve musliman, protest e cila mund të sjellë reagime të forta në jetën publike të shqiptarëve dhe të detyroj Shqipërinë dhe kryeministrin Rama ta vojë atë nën presion që të tërhiqet nga politikat e tij pro gjenocidit të Izraelit. Do ja arrin besoj? Si mendoni? Nuk besoj, për sa kohë që në Shqipëri do të ketë ambasadë amerikane dhe SPAK dhe polici antiterrori. Duhet të theksojmë për shikues tan se që nga viti 2014 kur qeveria Ramës e ktheu në drejtori më vete policinë antiterrorit, në Shqipëri ekziston një organizëm i tërë në policinë e shtetit i cili merret me përgjimin, survejimin dhe shantazhimin e besimtarëve musliman. Antiterrori sot është kthyer sikur çeka në kohën e Bashkimit Sovjetik, ku disidentët politik dhe fetar persekutohen. Dhe duke patur parasysh që Shqipëria është një vend i vogël, një vend i varfër, një vend që mbahet i izoluar në përgjithësi nga bota e Islamit, deri më tani duket që luftën e kanë fituar amerikanët me agjentët e tyre gülenistë. Zoti Yazici, ju falenderoj shumë për intervistën, për prezencën tuaj në Breaking dhe për gjitha opinionet që ndatë me ne. Faleminderit, mirupafshim. Ditë të mbarë. Kalojmë në publicitet.